Zonja dhe zotrish, shqiptar të dashur, kaloi edhe një vit që shpresoj se planet tuaja që keni patur i keni realizua me sukses dhe ky vit ka mbet në kujtesën tuaj si një vit i mbarë. Por në kujtesën tuaj ka mbetur edhe emisioni yni për bashkë të rënjët tona, të cilin e kemi realizuar çdo të shtunë për 50 javë duke i shpalosur vlerat tona kulturore. Kemi vendosur që të bëjmë këtë emision sepse ua kemi borxh të gjithë atyre që para nesh kanë dhënë kontribut shumë të çmuar për traditat tona, por edhe fëmijëve tan t'i ofrojmë gjithë thesar kulturor, sepse kush e di nga vjen e ka të qartë dhe rrugën ka shkon. Të dashur vëllezër e motra, nëse kemi arritur që sadopak që vlerat tona kulturore t'i shpalosim që të mos harrohen, nëse kemi arritur që shumë figura të rëndësishme të traditës son t'i kujtojmë përmes këtij emisioni, nëse kemi arritur që fëmijët tanë ta kultivojnë ndjenjen që ti duan traditat tona, dhe nëse kemi arritur që sadopak që ti mbledhim këto vlera në shërit televiziv dhe t'u ofrojmë studiusëve të ardhshëm të traditës, dhe nëse kemi arritur që me një fjalë ta aktualizojmë ruajtjen e trashëgimisë sonë shekullore, atëherë mund të jemi të kënaqur me punën tonë. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na keni përcjell gjatë gjithë programeve tona. Ju faleminderit dhe ju uroj që sonte të kaloni sa më bukur pranë me të dashurit tuaj, që në tinguj të muzikës së bukur shqipe të kaloni këtë vit jubilar sa më këndshëm, gëzuar kudo që jeni.